Por halli më i madh është se nuk ka asnjë reflektim të dukshëm në horizontin e pushtetit gjyqësor. Dhe këtë perceptim shqetësues ma përforcon një fakt, për mua shumë domethënës, që kur unë ngre shqetësime të kësaj natyre, këshillat e prokurorisë dhe të gjyqësorit, sipas rastit, më ngjeshin si pullë poste mbi fjalët e mia ca deklarata nervoze, si ato të njerëzve që një daulle dasme ju prish gjumin e drekës, me ca thirrje bajate për aktorët politikë që të mos i bëjnë presion drejtësisë, bla, bla, bla. Pavarësisht faktit që unë nuk jam aktorët politikë, po jam kryeministri, i dalë nga një votë popullore që i dha Partisë Socialiste një shumicë të hatashme prej 83 mandatesh, ndërkohë që kjo parti nuk e ka një konkurrent në historinë botërore si faktori qeverisës më mbështetës i pavarësisë drejtësisë dhe faktori më i heshtur politik ndaj fajeve dhe gafave të drejtësisë së pavarësuar, në thelb unë ngre probleme serioze me të cilat duhen të merren në fakt pikërisht hartuesit e atyre deklaratave të kota. Dhe para se të shkruajnë me kollajllëkun më të madh fjalën presion, është fjalë shumë e madhe fjala presion, për mbështetësin më të madh të pavarësisë tyre, që jam unë këtu personalisht, mirë është ta kujtojnë se ku ishin fshehur ekzaktësisht kur paraardhësi im e ngrinte, puçiste dhe e ulte lavire prokuroren e përgjithshme. Ose nëse ju vjen zor ta kujtojnë se ku mund të jenë fshehur, apo aq më keq ju vete mendja ta quajnë të panevojshëm për kujtesën e tyre këtë detaj se helbete iku ajo kohë dhe tani po hymë në Europë, le të mos e harrojnë se tani, sot, në këtë kohë, atij që s'u bë dot pasardhësi im, pasi ishte paraardhësi im, nuk ja artikulojnë dot jo një deklaratë, po gjysmë llafi, edhe pasi del dhe i lexon librin e shtëpisë, prokurorit ton më kurajos, mu tek dera e SPAK-ut. Prandaj u sugjeroj të merren me mesazhin, jo me mesazherin. Se paguhen si frëngu pulën nga taksat e shqiptarëve bashkë me 500 sekretar dhe këshilltar të tyre që të qeverisin sistemin e ri të drejtësisë, jo që të ankohen për ndërhyrje dhe për presione inekzistente. Nga unë, që u kam dorëzuar shpatën e drejtësisë pavarur, e cila arrinte në zyrën time që nga viti 1912. Kur nuk do ndërhyjmë ne në çështjet që i takojnë drejtësisë? Kur? Po të drejtat dhe liritë e njeriut, siguria juridike e qytetarëve, e punonjësve të shtetit apo e sipërmarrësve, garancitë e procesit të rregullt ligjor dhe me radhë e me radhë nuk janë çështje që i takojnë vetëm prokurorëve dhe gjykatësve apo thjesht pushtetit gjyqësor, po janë çështje që lidhen me funksionimin demokratik të shtetit shqiptar dhe me jetën e njerëzve të këtij vendi që i takojnë çdo qytetari të këtij vendi e jo më pastaj të zgjedhurve nga qytetarët e këtij vendi. Kur unë të hy në meritën e ndonjë çështje, për sa kohë çështja është në gjykim, atëherë, hajde, mund ta diskutojmë, po kur unë ngre zërin se më vjen turp, pasi lexoj raportin alarmant të Këshillit të Europës për nivelin skandalos të paraburgimeve, të burgosurve pa gjyq në Shqipëri, dhe nga ana tjetër këshillat në fjalë nuk bëjnë asgjë për ta trajtuar atë raport me seriozitetin maksimal. Dhe për ta shtruar këtë problem minimalisht me të njëjtin alarm që e shtrojnë disa të huaj atje në Strasburg, përkundrazi, e vetmja gjë që i bën të ndjehen se ekzistojnë janë deklaratat për mua, atëherë kjo është për të vënë duart në kokë.